Përshëndetje, sot kam vendosë mjau të regu edhe një recet të krofnëve të vogla, rumbulloke, ndoshta juve ju kujtohen si kurse në ulqin në plajsh, që i shesin gjithmonë, krofnët vogla, rumbulloke, që i hajnë të mija shumë, që ndryshe quen edhe në Gjermani kështu jogurt belqin, përbërsi që na nevojitën pra, për Krofnet e vogla të rumbullake janë 200 gram jogurt ose kos, 300 gram mill, 2 vezë, 1 vanile sheqer, 100 gram sheqer, si dhe 1 lugë të mesme me pluhur përpjekje. Për dekorim i hedhim sheqer normal edhe Nutella ose çfarë dëshironi, jo mjaltë ose çka dëshironi, amo kështu pra është receta. Së pari hedhim vezët në mikser, përgatitem shumë shpejt edhe janë shumë të shishme. Hedhim sheqerin, 100 gram, hedhim pluhurin për pjekje, hedhim sheqer vanilën brenda, hedhim jogurtin ose kosin. Kemi hedhë edhe jogurtin brenda. Hedhim me njerë edhe millin. Gjithë përberë si pra hedhim me njerë ose për njerë në mikser. Elqojnë në mikserin. Lumi është gati. E nalim mikserin. Lumi është gati, pra marrim vetëm pak mill, edhe hedhim në dras të kuzhinës. E hedhim brumin. Duhet me qenë pra një brum i butë. Një lugë ose dy lugë mill, një pas pra për dras të kuzhinës, ekstra. Edhe brumi pra është gati. Brumi i butë. Morëm të hëllusën edhe e të hëllojna pra këtë kolacin, si kurse për lukuma. Vetëm pak pra hedhe mirë, mos në nëngjitë të hëllusja. E kemi shtri brumin me një formë kështu të vogël rrëmbëllake. I nxjerrim format pra të krofneve në këtë madhësi. Përgatiten shumë shpejt, 10-15 minuta deri sa të pjekën, pra janë shumë të shpejta dhe shumë të shishme, sidomos për fëmijët tonë. Që normal pra duhet mi pjek në vaj. Nxjerrim të gjitha
format një nga një. Prap rumin e mbetur, e mbledhim edhe e shtrina prap si kurse herën e parë. I kemi nxjerrë të gjitha format, pra të krofneve, edhe kemi marrë vajin, gjys litre vaj pra, sepse nuk morin shumë, edhe e lem pak më nxehtë, jo krejt krejt me qenë shtu i nxehtë, por ta mon, se si fillon pra më nxehtë vaj. Hedhim krofnet në vaj. Të shifni se si rrotullohen me një herë edhe bëhen shumë të shishme. Me të vërtet ja vlen mi provu. Për një mëngjes të shpejt shembull, sepse fëmija mi duen shumë, edhe besoj edhe fëmija juaj po ashtu, edhe nuk morin vaj shumë. I larguim këtu nga voj pra, edhe i hedhëm në një pjatë me letër për pjekje, ku kullohet pra vaj pak që ka morë. Përgatitem për një mes për 15 minuta shumë shpejt, për një mëngjes të shishëm. Hedhim tjerat. Dy herë e mbushim tigonin edhe krofnet janë gati. Largojmë edhe këto. Largojmë edhe krofën e tjera, edhe janë gati, u krynë pra. Krofën e ti morim kështu, mas i kemi largu prej vajt në zeta, edhe vetëm i rokullisim kështu në sheqer normal. Nuk i lem pra moftuk, sepse nuk i ngjitet mirë sheqeri, edhe i hedhim në një pjatë. Edhe fëmija knoqen të hongër pra. Edhe krofnet pra janë gati,
Siç po shifni në video, janë shumë të shishme. Me dëvërtet, kanë shije njëjtë, si kurse në ulqin. E mboj men shumë mirë, kur shkojshim. Për mi, hedhim Nutella ose aerokrem, që kanë qatë fëmija shambo. Mundë një dhe mos me qitë, amo shtu i kanë qatë fëmija. Edhe krofnet janë gati. Kështu duken pra. Kjo ishte receta ime e radhës për juve që i provoni. Keni më bindve çfarë shije të mirë kanë. Desha me nda pra edhe këtë recetë me juve. Ju përshëndes për zemërsisht. Nësi ju ka mormolli pra me hangër krofne, si kurse në plajën e ulqinit. Ja, kjo është receta. Ju falenderoj, ju përshëndes për zemërsisht. Deri në recetën e radhës, miru pafshim.